Ne pam në program të librit sot që ka të bëjë me prokurimin publik në Komunën e Gjilanit. Sa mendoni se keni përthakuar këtë libër për të ndritoni nga çështjet më delikate, do thojë atë një funksionimit në një shoqëri moderne, një shtet i modern? Po, faleminderit shumë. Prokurimi në përgjithësi është një fushë e re, jo vetëm në vendin tonë, jo vetëm në shtetin tonë, i cili është një shtet në tranzicion, por në të gjitha shtetet e Ballkanit edhe të Evropës është një fushë e cila është në lulëzim e sipër, andaj edhe pikërisht për shkak të kësaj ka edhe disa mangësi apo ngjecje të cilat e rezultojnë. Mirë po, tek ne si shoqëri, do të thotë këto ngjecje janë më evidente, na kushtojnë më shumë, për shkak se prokurimi publik në përgjithësi e ka kuptimin e filtrimit paras publike në të mirë të institucione qytetit dhe të qytetarve, e jo në të mirë të përfitimit personal apo material të dikujt i cili është aty. Kështu që imazhi i prokurimit publik në përgjithësi në Republikën e Kosovës dhe në shoqërinë kosovare është paksa jo i mirë për shkak të disa afera të ndryshme të cilat kanë ndodhur në të kaluarën. Mirë po, ne përmundohemi që në aspektin shkencor të trajtojmë këtë problem dhe mendoj se në një segment kam arritur që ta përmbyllim, mirë po ka edhe shumë çështje të tjera rreth prokurimit që duhet të trajtohen si në aspektin shkencor, social, po ashtu edhe në atë juridiko-financial. Çfarë duhet, çfarë i mungon në sistemin e prokurimit që të jetë më funksional dhe njëkohësisht ky funksionalitet të bëjë të jetë më funksional edhe vetë shteti i Kosovës? Po, unë që ka mendoj është se prokurimi publik në përgjithësi duhet të reformohet në aspektin legislativ. Kur e them në aspektin legislativ, nuk kuptoj se duhet harmonizohet me jetën e institucioneve tona dhe jetën e qytetarëve, jo vetëm me aktet e BE-s. Po ashtu duhet të shtohet numri i personelit i cili është i aktivizuar apo punon në përzyrat e prokurimit në komunën tonë e në përgjithësi në të gjitha komunat e tjera dhe të njëjtën kohë edhe ajo infrastruktura punuese duhet të jetë shumë avancuar, duhet të jetë shumë më korrekte në mënyrë që puna të kryhet në mënyrë më të mirë të mundshme, për hir të asaj se prokurimi publik është një bosht, një shtyllë kryesore në funksionimin financiar të shtetit, edhe në aspektin juridik edhe atë financiar. Do të thotë ka një rëndësi të veçantë në shoqërinë tonë funksionimi i mirëfillt i prokurimit publik.